Ardhja e Diramës sot në Shkodër ishte një rikthim në skenën e krimit. Siç e pan sot shkodranët, asnjë fjalë nuk tha për masakrën elektorale ideator i cilës ishte vet ai. Asnjë fjalë për dhunimin e shkodranëve dhe Shkodrës nëpërmjet bandave të tij, makina, autokolonave të blinduara dhe investitorëve strategjik miq të tij, të cilët pak muaj më parë dhunuan qytetarë Shkodran, qytetin e Shkodrës për interesin politik të Edi Ramës. Në fakt, sot zgjodhi ashtu si pritej të bënte të fasad show me projektet të cilat në masën dërmuese janë projektet të nisura vite më parë, ku bashk autore është pa dyshim bashkia e Shkodrës, synoj sot të mbuloj gjendjen e katastrofike ku ndodhen qytetarët e Shkodrës dhe Shkodra, pikrisht falë qeverisjes së tij kriminale gjatë këtyre 10 viteve, nuk tha asnjë fjalë për çpopullimin masiv me cilin përballen qytetarët e Shkodrës, bashkia e Shkodrës, fshatrat të tërë, nuk tha asnjë fjalë për lënjen në mëshirë të fatit dhe në mdhunën e krimit të organizuar të qytetarëve Shkodran. Nuk tha asnjë fjalë për kanabizimin e gjithë territorit të bashkisë Shkodër. Nuk tha asnjë fjalë për varfrinë ekstreme ku ka zhytur qytetarët e Shkodrës gjatë tyre 10 viteve. Zgjolli të vi sot, ashtu si që kishte thënë edhe gjatë fushatës elektorale, me premtime në këmbim të premtime për investime në këmbim të votës së qytetarëve Shkodran, të cilët padyshim nuk i harrojnë vujtjet jo vetëm të paraardhësve të Edi Ramës, të atyre biologjik dhe ideologjik të tij, por nuk harrojnë gjithashtu edhe përsekutimin ekonomik të cilin i bëri gjatë tyre 10 viteve Edi Rama, thjesht dhe vetëm për pa mundësin e marrjes së konsensusit në një herë të Shkodranëve. Edi Rama sot në fakt nuk mblodhi strukturat e veta. Edi Rama mbledhjet e vërteta i bën me krimin organizuar të cilin e mbështekur është në pushtet dhe cilin e përdor për të marrë dhe për të anë pushtet. Edhe një herë keni bindjen absolute se Edi Rama me socialistët kur nuk do të mundte të vinte në pushtet në Shkodër, a i zgjolli krimin organizuar, mbështetës kryesor i cilit është për të marrë në mënyrë të dhunshme për të grabit pushtetin lokal në Shkodrën, e cila gjithmonë i ka dhënë me votë përgjigjen e merituar Edi Ramës dhe përfaqësuesve të tij. Bashkë me të ishin edhe enturazhi i plot i përfshirë në masakrën elektorale të 14 majit, si që vutrej nuk patën guximin të diskutojnë apo të flasin për përfshirjen e strukturave më të larta të shtetit shqiptar dhe policisë shqiptare edhe në dosjen Metamorfoza, nuk pati guximin të thojë asnjë fjalë për ato autokolonat e makinave të blinduara të cilët bënin ligjin ditën e zgjedhjeve në kundërshtim me të gjitha rregullat dhe ligjet elektorale, nuk pati guximin të thojë asnjë fjalë për plumb gjokën i cili vendosi velipojën ditën e zgjedhjeve në shtet rrethim të plot, nuk pat guxim të thoj as edhe një fjalë për përfshirjen e ministrit të brendshëm dhe ministrave kryesorë të tij, jo vetëm në masakrën elektorale, por edhe në gjitha trafiqet e këtij vendi. Edhe një herë përgjigjja e vetme për Edi Ramën do të jetë revolta popullore, do të jetë mosbindja civile, e cila ka filluar tashmë në parlament për t'i dhënë mundësinë dhe për t'i rikthyer kushtetueshmërinë organit më të lartë në fakt e një vendi demokratik si që është parlamenti, i cili dhunohet, i të cilit i hiqen të drejtat kushtetuese për ngritjen e komisioneve hetimore pikrisht, sepse ka frik nga hetimi, ka frik nga gjykimi i strukturave të cilat e kanë për detyrë kushtetuese të hetojnë mbi krimin dhe përfshirjen e kryeministrit në të. Ne do të vazhdojmë qëndresën tonë, t'jeni të binur se Shkodra do t'a japë shumë shpejt përgjigjen e vërtet dhe të merituar për Edi Ramën, sa do që ai mendon se
tani ma e ka marrë dhe kalane vetme antikomuniste të Shqipërisë, atë të Shkodrës.